Sägs form vi. Po a! Në këtë video keni më pa një budoll, do e mësoni budoll tjetër se çish më ngra kerrit. Okej, bësh çka më bë tash? Tash bir, koçit bir, koçit bëna çish. Tash, çitet porën. Tash, po, më jo mos e ulti rushin jesh, çitet porën. Sa s'po të besoj ti bir, valla, bëj çe çive. Ti të ulur rushin. A bëj çat pun anë me këtë rushin. Tash ka dalë je bigas. Edhe shek pa çilla. Edhe shek pa çilla ka dalë. Le të e vogonin. Po, den. Ka dalë. Ka dalë. Shek pa çilla ka dalë. Po çilla shumë më nalt tash. Më e pa çilla. Vëzë kërën. A dish me vëzë? Po. A dush me xhomë me çu. Ai sa i sigurt çot të inçizu ky. Unë jam 1 minutë 27 sekonda e keni bërë. Je bigas. Kusa bir. Çitet porën. Po, ama çat kom veç me mojtë në tempo të njëjtë. Tempo të njëjtë që është kvaqilla. Jo ti. Jo, të kvaqillën, kvaqillën e çon, ama këton me mojtë në njëjtën pozitë. Ta ishte moj. Gazi niçmë se moj njëjtë. Veç kvaqill. Po, veç kvaqill. Çoj kvaqillën ka dalë. Çoj kvaqillën ka dalë. Ruçnen. Çoj kvaqillën ka dalë. Tash, çaj, ishmë se gaz. Tash jepi gaz pak. Pak jepi gaz. Jep. Çitën dytën. Skiker, çitën dytën. Jo bejom turnin izo. Bi, mos shyr anash. Po bira, e të jeni një zë. Qen? Like, ma një në midhë askujnë. Ma shta pi punës, jem lot dhe shka. Më shiri dritore, më shiri dritore. Në këtë momente, nuk e di pse, po mu ka do kishëm ka me nadol për pora, na i uk ose na i arush. Qa s'na bojnë kërkushë, qa? Jo be, sot të mani për njerë. A të ndjeri e grin? Je se kom kërkin. Jo bje. Ku maru vishë, jo se kom kërkin. Lezi kërkin. Maj kvaqillën. Ale bi se këshu sa o sati. Po du me dalë për në qytat. Lezi kërkin. Lezi kërkin, mos prit. Me që kvaqillën. A pe mash kvaqillën? Kvaqillën pe maj, a me që këton. Mos e që ishte, lezi kërkin. Qitet porën, qitet porën me njerë. Je bi gaz. Shrek kvaqillën, a ka dali ja pish gaz. Shrek kvaqillën, mi se pa ti s'kerim ropa. Bir, nalu veç pak. Dil. Dhe se ka ka panikat. Me basa. Mu përzi ka i truni. Jo, ja, më se nalë. Hajde, po, po. Në momentin ka i truni. Zdi ku a momen. Ja, ndu të më shëferin. Tash, ruën e djemë se i ka. Veç pak. Shën, e ke njërë. Po. Kështu? Po. Po, që ato për di. Uli shrushin. Po. A me shë? Po. Pak, se s'ko ka të shku palë. Pak në kasë fjerësh. Po dhe se të përpjetje. Se ki drejt e kemi. Ja, trejtë, ndështu të në. Kryqëzim. A që shë një që një? Me këshin, me këshin që në një? Po, ma hajtë këni, këni. Pikja, ta është të pishu vizem. A i shumë, shumë sarë e polip ka kjeri, odaj. Që tu nale, që tu nale, nale që tu. Pa, a! Ashtë i fërshdojna me tutorialin. Ta është me shumë, që shka do kishtë ashtë. Pa qilën, pa qilën, pa qilën. Pa qilën. Bam, rrypin se kom, ku a mamin po nisë në parryp. Ju lutëm shiku së dashur, që ndodhi ndodhi, parryp kur më së nisëni. Tja, a vesh e instrektora. Miro, tash, rota ti kom drejta, tash veç ko me lëshu. Kva qilën, rrushën ke me lëshu? O që pak, pse po më delë parkingi? Ik, miro. Ska dhe që? Rrushën, e gje unë lëshoj rrushën. Okej. Jepi kva qilën dhe dhe? Tash ti. Dhe gas ka dhe. Jo, veç me kva qilën, po shkon veç. Po shkon, po kva qilën shpejt mos e shopi. Mer automatik. Leze kje, so mir automatik. Po shkon nerva me kësi sene. Kjeme mësu birë, leze. Ja unë s'kon pas njëra e shkërkush. Ate. Birë, dheri tash dhiti që kon pas. Po me birë, pa pa pritoj me mësu une birë. Unë pa du direkt në rrug me i. Kva qilën, kva qilën. Do njerë me qu. Kva qilën e tanë konë jem të majtë. Ja, qëtë të porën. Vezi njerë kjarin, vezi njerë kjarin. Qëtë të porën. Ruqënëm. Kva qilën ka dalë edhe gasi api. Kva qilën ka dalë që e bjerë. Shrujt tash. Tash të, jepi gas, jepi gas, jepi. Bra, bra, fazë. Et. Uf. Nale bre nale. Pa qilë dytën. O, ku dytën këthes? Ku dytën këthes, o? E, prishtit, bjerë, e prishtit. Pa ti sa të preme kemi mishtu. Aj, bjerë, se s'ki qa me më potitën. O, sa e ditimin e ki gjithë e gjithë. Cet, jepi gaz, jepi gaz, rektoj volonin, jepi gaz, jepi gaz. Dytën, jepi gaz dytën. Hadë, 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 jepi gaz, jepi gaz. E ke në një miska. Jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz. Jo shumë, po jepi gaz. Nale shpicin, nale shpicin. 30, 20 muaj, në të shkollë veç 20 një stepazë u dhëshme vëjtë. Veç 20 një stepazë u dhëshme vëjtë. Në të shkollë i një. Ivo dhe puta! Kadore, je pish migavës. Le, e iq s'po ja pish migavës se direkt po hi, se qashtu se qashtu s'jom të ditë mirë. Kadore. Esenca mu mduhet njerë të melin me mësu. Je pikas, je pikas rritoj dhe je pikas.
së mvynet ligji. Unë kështu së vetë njëra ligji. Saaaaaa! Djam, ati hi pak boks, ba? Qa? Pa ekipin e kika. Ajna dytën, po. Dytën e kika, ka doni veç, ka doni, mos jep, mos hi patrë njëri. Drejt, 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 putja drejt, putja drejt. Shkërë zotit, babo. Cë. Po të ecjëm! E zda? Po të ecjëm! Po mo, furt, e të nëllë të shish! Ka doni, koqit, koqit, ade, em koqit, kërdi, babo. O, fort kom koqit tash. Hajde, të nalt. Çu e ka dorë, jepi gas. Çashtu, të nalt. Çashtu, të nalt, të nalt, të nalt, të nalt. Çan të nalt apo? O, e ke bë çad dor. Po më posa sens për shkish. Jo, më çe çështu më mirë po më duket. Jepi gas pak. Jepi gas, jepi gas. Dytën, pa çill dytën. Bi, ngon. Ku ta shtish drosh shpicin. Shpicin na me komën. Kompi gosi total liçe. Okej, okej. Hiç komën gas mëse më. Okej, okej. Po që ato që jetu mi thonë, adin ti mi bo këto sene, për që ato mu s'pom hi tru, sa pom hi në tru ke von për reagoj. Qaj është esencën, për që ato për thamu në njerë drejt, unë mu mësumet. Futja drejt, futja drejt, s'ki kjara, futja drejt. Futja drejt, o s'ki kjara, futja drejt, s'ki në rritë. Futja drejt, jepi gaz pak. Jepi gaz pak. Jepi, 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 jepi. Jepi gaz bir? Moj një ste pes, qatë, qatë, qatë shpici, moj, qatë shpici moj. Trilishi mëse kalo, trilishi mëse kalo, ali qashtë. Qashtë. Tash, koqit. Koqit, porën. Nes, ka dole. Nes, zet, zet, zet. Porën bje. Se kisht porën bje. Po, aaa! Pse k***in u nalëm? Ule të nalëm bje. E, ka dole, ka dole. Tu e kështë të vëjnë nësë. Po du betaj me mësuja. Jo, jo. Më mëso ato birë! Më pritoj! Shumë sene! Ta është automatik, automatik! Unë e ta qëtë lërë! Po qëkam nërëma një qinë sene, vlo! Adem, ka dojnë! Birë, ta qëtë unë e lërë ta qëtë? Unë e ta qëtë e lërë, te i ki qëtë borën? Birë, së më mujme vëzit. Po ma k***a dirë. Qëtë, që e rrëshën? Që e rrëshën? Po ma k***a. Qështë dishë rrëshën e me qëtë? Ma i mësë. Nale, birë!